nisë të dielën maratona 7 ditori Rally Albania, evenimenti sportiv i garës me motorra dhe makina sportive vjen në edicionin e 10 të saj. Drejtori Ekzekutiv i Rally Albania, Edvin Kasimati, bëri publik edhe internerarin që do të ndiqet nga pilotët në përgjithë Shqipërinë. Ditën e diel në datë 8 është prologu i garës që fillon në sheshin Nënë Tereza dhe shkon në zonë e Petrelës. Në ditën e hënë kemi etapën e parë Tiranë Peshkopi. Ditën e martë etapën e dytë Peshkopi Parku i Lurës Peshkopi përsëri. Ditën e tretë kemi etapën ndoshta maraton më të gjatë garës Peshkopi përmet Orikum. Ditën e katërt kemi në ditën e enjtë kemi një etapë të shkurtër në gadishun e Karaburunit. Ditën e pesë kemi një etapë përsëri të gjatë e cila është fillon në Vlorë dhe mbaron në Tiranë, por duke kaluar dhe nga Tomori dhe nga Divjaka. Ditën e shtunë kemi dhe mbylljen e garës që është në një etapë të shkurtër Tiranë-Tiranë. Në turin 7 ditor të garave sportive që do të startojnë në Tiranë do të jenë pjesëmarrëse 23 shtete të ndryshme të Evropës, të cilat do të garojnë në terrenin e vështirë shqiptar, nga ku do të dalë edhe fituesi i saj.